Ja? Okej, edhe në qëka unë po mendoj që ndoshta për mu ka qenë shumë moment signifikant kur ato linqet mi dërgoj Blerina. Për shkak se unë në këtë moment jam të punu një film i cili është absolutisht i bazuar në materiale dokumentare. Edhe mendojsha, përderisa isha të notu në për krejt ato materiale, isha të mendu, a ka me më tregu materiali që shka me bo filmin, apo ka me tregu une materiali që se ka me bo atë film. Dhe mandej filloha me e pa këtë filmin me Alfreda, me materialet e Alfredës. Edhe filloha me ndu për ty, edhe momentin kër e ke zbulu ato imazhet e para të ti. Edhe thash, a thu qysh ka vendosë Rolandi që ka me qenë forma ati filmi? Po, në fillim fare duhet të themi që ne dy kemi kalu pa u taku në Festival në Venecias. Njëjtin vjet. Njëjtin vit, që është gjë shumë e rrallë që dy shqiptarë t'jenë në përzgjedhje zyrtare në Festival në Venecias. Nuk ndodh asnjëherë, më duket një fjalë. E rrallë. Ndodh shumë rrallë. Jo, ka ndodhur vetëm atëherë, s'besoj se ka ndodhur herë tjetër. Nuk e di sa. Që t'jenë dy shqiptarë. Po, është kështu, e di unë, sepse e di sa e vështirë është që t'jesh, aq më tepër që t'jem një film nga Kosova. Dhe unë kur kam pa që ishte një film, ishte filmi jot atje, u përpoqja që t'isha, por ishte programimi i ndryshëm i joni në fillim festivalit, unë në fund festivalit që su takum dot. Dhe për të kthyr tek ajo që po ngacmoja për filmin, se si është një gjendje materiali të sugjeroj si të bëhet filmi, dhe se si ka nevojë filmi që ta injoroj materialin sepse ka të tjera kritere rrëfimi. Në rastin e kutia e imazheve të Alfredo Qiz, kuptohet që ka një manipulim në të që prezentojmë, se ti the imazhet e Alfredos, no? Ato s'janë të ati, sepse ne nuk mund të dim kur kush është autori i imazheve të arkivore, por dim të vendosim një autor, një kameraman në periudhën historike, dim të vendosim brenda një vendi, dim të zgjedhim, të kërkojmë disa materiale arkivore, të themi këto mund të kërkuar vetëm ky, se s'ka autor të tjerë, dhe kjo dal nga dal fillon të shndrohet në një punë arkeologjike, një arkeologji historike, që ka të bëjë me historinë e njerëzve, me historinë e vendit dhe me historinë e imazheve. La macchina delle immagini di Alfredo C, që është titull original i filmit, lind nga një dokument shumë i thjeshtë që unë gjej në arkivin qendror të dokumenteve të Tiranës, ndërsa më punoja për një dokumentar që do të fliste për italianët e mbetur në Shqipëri mas 44-s. Dhe në listën e tyre të kërkesave të radhësimit, gjej këtë emër Alfredo Cecchetti, që unë e njoh më njëherë sepse duke punuar në Institutin Luce, dija që ishte operatori i zyrës së Institutit Luce në Tiranë, rruga Durrësit 34, ka qenë adresa e saktë e tyre. Edhe thash që ky meriton të tregoj diçka. Po dokumentari im nuk ishte për të. Dokumentari ishte për italianët e mbetur në Shqipëri dhe nga ai dokumentar u përpoqja shumë që të bëja nga ai më fal nga ajo temë u përpoqja shumë që të bëja një dokumentar që sarita do ta bëja, derisa një ditë vjen në zyrën time një miku im dhe artist i mrekullueshëm, quhet Adrian Paci, i cili pa ato letrat e mia në zyrë të shpërndara sa ndej këtej gjithandej, e tha, po që ka një histori e mrekullueshme kjo, tha, pse se tregon tha ti këtë? Po se s'po i gjej janë narrative, thash me tjetër. Po e kemi nga ana vizuale të paktën tha. Bëjmë diçka dhe nga ajo lindi nga ato letra të shpërndame, nga këto emra të këtyre, lindi një punë përbashkët me Adrianin që quhet Sue proprie mani. Sue proprie mani dhe me thënë drejtë në dorën e personit, është ajo që shkruaj në zarfet kur i dorëzohej. Ishte lindte sepse një pjesë e materialeve që pata gjetur ishte një seri letrash të italianëve të mbetur në Shqipëri, që kishin mbetur këtu pa u dorëzuar asnjëherë njerëzve që kishin mbetur. Dhe ne në një farë mënyrë e vëmë në skenë me kemi xhiruar në Vilën e Zogut në një periudhë
të ftohtë, drejtori fotografisë është Eri Kuke, është një punë shumë e mirë që u shfaq në Maxi. Po edhe pse u shfaq atëherë unë isha i bindur që ka diçka që nuk ka mbetur pa u treguar. Dhe u ktheva këtij emrit të vetëm që ishte Alfredo Cecchetti. Dhe mbi të lindi pastaj ky dokumentar i tanishëm. Ndoshta u hapërdava pak si thonë në temë. Që kam duket interesantur se kur përdorim materiale dokumentare, sidomos nëse nuk e dim se prej ka kanë origjinën, mandej mundohemi me e demistifiku një moment rastësishëm historik, siç është përfundimi i luftës së dytë botërore. Për shembull, na i kemi disa ide në lidhje me çka ka ndodhur pas luftës së dytë botërore në Shqipëri. Unë jam shqiptare e Kosovës. Mirë po përmes filmit tënd mësova krejt një histori tjetër në lidhje me luftën e dytë botërore dhe këta 27.000 njerëz italianë që mbesin në Shqipëri si pengje lufte. E me qenë se unë jam a war child, një fëmijë i luftës, e di absolutisht. E di shumë saktësisht se si përdoren pengjet e luftës edhe çfarë lloj transakcione mes shtetesh ndodhin me pengjet e luftës. Edhe më duk shumë interesant me fantazu rreth idesë që ka ekzistuar një personazh i cili ka pas një detyrë, ajo detyrë ka qenë dokumentimi. Edhe në një periudhë të jetës vet e ka dokumentu ngritjen e Duqes, edhe mandej vjen në Shqipëni dhe dokumenton ngritjen e Enver Hoxhës. Është jashtëzakonisht interesante pikërisht ajo temë që thua ti dhe se si pastaj në momentin që të merr përsipër për të treguar një temë, je i detyruar ose është vetë tema që të shkon në drejtime të kundërta. Sepse edhe për mua ishin pikërisht kjo se si ishin përdorur pengjet nga regjimi i Enver Hoxhës dhe që unë nuk arrita ta tregoj atë temë dhe them që është gati për të treguar një herë tjetër. Se një pjesë e madhe atyre pengjeve janë përdorur nga regjimi në mënyrën më barbare. Me fjalë ata nuk ishin robër lufte, por përdorur se ishin robër lufte. Janë përdorur për të bërë rrugë, për të ndërtuar ura. Shumë prej tyre janë detyruar të thonë kur janë larguar o do zgjedhësh nga që ishin martuar për shembull me italian, me shqiptar, o njëri o tjetri dhe janë ndarë nga njëri tjetri, disa kanë vendosur të rinë bashkë me familjet e tyre dhe kanë mbetur në kampe përqendrimi për një kohë shumë gjatë. Është një periudhë ku ndahen fatet e Shqipërisë dhe shqiptarëve. 45-50 ndodhin gjëra të tmerrshme në historinë tonë që për fat të keq është një periudhë që është e pambuluar krejtësisht nga historia. Është ai përdorimi i asaj termi që thonë historina e ka mësuar gabim. Dhe në këtë rast nuk na e ka thënë fare. Dhe mungesa totale, sipas me e një literature ku të mund mbështetesh, e bën detyrueshëm që ti të fillosh të pyesësh materialet arkivore. Ti pyesësh, thua, më tregoj si kanë mbajtur punët. Dhe duke ditur se si material arkivor edhe ai ditë gënjej, sepse është drejtuar ajo dora e kamerës nga dikush që do që ta tregoj historinë ashtu. Letrat e tjera duhet dish të gjesh fonde të ndryshme dhe to ti lidhesh me njëri tjetrin. E cilat ishin burimet e tua? Në letra që ishin këto të arkivit, kryesisht ishin vetëm arkivit të përgjithshëm, nuk e di si quhet arkivi i përgjithshëm, Drejtoria e Përgjithshme e Arkiveve, e Arkivit i Shtetit Shqiptar, që janë letrat, ka një fondi italian dhe të mbetur në Shqipëri, fotografitë e UNRWA-s, United Nations Refugees, që janë pak edhe ato për atë periudhë derisa Enver Hoxha i përzuri, dhe materialet filmike. Për mua, për shembull, materialet cilat i shesha në filmin tënd, te Alfredo, ishin shumë emocionale. Për shkak se historia e Kosovës vizive është një histori e cila nuk është mirë dokumentuar dhe ka inkonsistenca shumë serioze për shkak pozicionit politik dhe shoqëror që ne kanë pasur shqiptarët në Jugosllavi. Na kemi qenë minoriteti më i madh në kuadër të Jugosllavisë, mirë po nuk kemi qenë dokumentuar historikisht mirë. Edhe ka inkonsistenca tepër serioze mbi të kaluarën tonë. Na nuk e dim që shemi ndokën në luftën e dytë botërore, nuk e dim që shemi ndokën deri në vitet e 60-ta, nuk e dim fare që shemi ndokën. Ka shumë e dim, Kosova është evoluar. Filmi i parë në Troja shqiptare konsiderohet një vizitë e sultanit në Kosovë. Është një vizitë e sultanit në 1912 para fillimit të luftës
parë botërore, E dyta, nëse mund t'i gjej një renditje, është pushtimi i ardhja e malazezëve në Shkodër dhe pushtimi i Shkodrës. Atëherë nuk ishte as e Kosovës as e Shqipërisë, ishin të dy pjesë e perandorisë osmane, nuk i përkisnin, me thënë, të dy një perandorie tjetër, nuk ishte. Një dokumentet më interesant që kemi në historinë tonë është ardhja e princit vit në 1914. Është hera parë që shifet një flamur që kanë marrë po flamurin shqiptar, flamurin Ismail Qemali, dhe është 2 vjet mas shpalljes së pavarësisë dhe ne për herë të parë shohim flamurin tonë të filmuar. Historikisht janë për të kthyer tek ajo që po thoyash parë, pikërisht e njëjta gjë, janë të tjerë që na filmojnë. Do të thënë, kameramani nuk është njëri i përfaqësuesi i joni. Është një përfaqësues në këtë rast i shpurës së vindit, të vidit. Ardhjen e malazezëve është një përfaqësues i qeverisë malazeze. Në filmimet e Shkodrës është një përfaqësues i Institutit Luçi, i Italisë, sepse dhe Instituti Luçi ishte i varur nga shteti. Ka disa dokumentar të vegjël austriake dhe ato që janë të viteve 30, po janë turistike kryesisht. Derisa mbrim tek ajo që është pjesa që po flisnim për atë momentin e 45-s, no? Aty do ndalem ke një moment shumë interesant. Dokumentari i parë i Shqipërisë, i quhet dokumentari komunist, le të themi, i bërë nga qeveria e re komuniste. Me fjalë, siç mbërrihet, tani s'ka më Instituto Luçi, ka vetëm Enver Hoxha, ka vetëm formën tonë. Po s'kishin operator. Kush do i filmonte? S'kishin kamera. S'kishin film, s'kishin ku ta zhvillonin filmin, sepse filmi duhet filmuar dhe pastaj duhet zhvilluar etj më radhë. Dhe çfarë bëjnë? Thrasin nga Bashkimi Sovjetik. Regjizorin më të mirë që ishte i kohës, Roman Karmen. Ky është një fakt që është fshehur pothuajse gjithmonë në historinë tonë. E si nuk duhet të them që e kanë zbuluar Rom, por që në një farë mënyrë e kanë nxjerrë në pa. Unë dija që dokumentari i parë shqiptar që është bërë është një dokumentar që quhet Shqipëria 1945. Ky është titulli. Dhe në titulli tregon dhe datën kur është bërë ky dokument. Mund ta gjeni shumë kollaj edhe duke shkuar ke siti i arkivit të filmit. Edhe që më kisha vrarë mendjen pse ky dokumentar ka të shkruar Shqipëria Kinostudio Shqipëria e Re Paraqet. Kinostudio Shqipëria e Re është e 1953-shit. Dokumentari është 45-s. Edhe si ka mundësi që unë shoh një dokumentar që më tregon diçka që do ndodh më vonë, do vi dhe që s'ka ndodhur akoma. Po ajo ishte kopja që qarkullonte. Dhe muzika, ishte një muzikë që ishte çuditshme që mund t'i vendosë një dokumentar, ishte muzika Hakmarje, Shqipëria thret, Hakmarje, si e ka pas ajo nga partizane Hakmarje Therasi, martirët nga varri e të tjerë më radhë. Ajo ishte muzika që ishte mbrapa. Edhe gjithmonë kisha vrarë mendjen, po e kishte mbetur aty. Kur bëj Alfredo Shin dhe kërkoja materialet e filmuara nga Alfredo, bëj një marrëveshje me arkivin që të merrnim kopjet origjinale që ishin të këtij dokumentarit e çonin në Itali dhe të bënim skanerizimin. Ata më nisin një kopje që ishte internegativ. Internegativ është kopja e negativit, themi. Nuk është negativi origjinal, por është kopja e negativit. Një internegativ që ne skanerizojmë atje. Dhe skanerizojmë dhe ajo kopje kishte titrat origjinal të filmit. Ku dalin, kush ishte operatori, sepse tek ai Shqipëria e Re Paraqet nuk kishte asgjë, ishte thjesht Shqipëria. Del operatori që ishte Roman Karmen, do me thënë rusi kryesor, muzika Dora Leka, që s'ekzistonte as gjekundi kjo e dhënë që muzika ishte Dora Leka, sepse Dora Leka ndërkohë ishte bërë armike, edhe disa informacione tjera mbi filmin. Vetëm nga një kopje negative që kishte mbetur aty brenda prej gati 50 vjetëve pa u prekur, pa u zbuluar, dhe asnjësh se kishte vrarë mend. Aty vetëm mund të them që historia e kinemas shqiptare duhet ndryshoj kur ta shkruajnë, se akoma se kanë shkruar, për të thënë që ai po, është kështu është, jo nuk është se kanë bërë akoma. Të paktën këtë pjesën që po them unë. Që regjizori i parë i një dokumentari ton ka ardhur këtu për të filmuar skenën më të famshme që ka diktatura shqiptare. Është parada e Enver Hoxhës në 4 korrik në bulevardin këtu. Nuk di nëse keni parë atë, keni parasysh që kalon duke parakalon aty bashkë me një parakalim shumë monumental, të
të gjithë të vendosur me para kameras me nderim dhe filmuar në mënyrë, thua ti, ky është një kameraman i shkëlqyer. Dhe në fakt kameramani është Roman Kermen. Roman Kermen është kameramani që kishte filmuar Reichstagun. Keni të gjithë e njohin atë flamurin e famshëm të vendosjes në Reichstag Sambrin në Berlin. Është filmuar skena e Mberogjës, se i kanë bërë ato kontrollet, është filmuar një muaj para se ky të shkonte në Nuremberg, sepse ishte shefi i gjithë kameramanëve që do filmonin për rusët gjyqin e Nurembergut. Domethënë, imagjinoni, ishte sjell më i miri nga të gjithë, ishte sjell këtu, që është ai që pastaj do i mësoj një pjesë e madhe të operatorëve tanë, një emër mbi të gjithë është i shkreti Mandi Koçi, që është operator i parë, edhe që ai është nxënësi i Alfredo Sheketit, që edhe ai do përfundoj keq, do martohet me një ruse dhe pastaj do përfundoj i internuar, do vdesi i vetmuar në Korçë, do nga vite 80 diçka e tillë. Për të thënë që historia pastaj është shumë e ashpër edhe me operatorët. Sidomos me operatorët, me regjisorët më pak. Nuk është e vërtet, po mund ta diskutojmë tema më tutje. Është interesant kur përdorim materiale dokumentare, cilat nuk i kemi dokumentu vetë, po jemi tu i marrë prej arkivave të caktume, ballafaqohemi me spaku unë në eksperiencën time, ballafaqohura me çato inkonsistencat serioze historike, për shkak se kontekstet caktume historike dhe politike lejojnë ose nuk lejojnë dokumentimet caktume. Edhe ajo në një mënyrë ose tjetër e predeterminon mënyrën se si kemi me bo një film, se si kemi me punu një film. Atë tregon ty arkivi se si keme bo filmin, apo i tregon ty arkivi se si keme bo atë film? Ja, është e para, të detyron arkivi. Se të ofron në radhë parë, të ofron ai lëndën e parë. Është ajo lënda e parë me cilën do punosh. Kuptohet, mund ti ta manipulosh por kjo varet nga ti pastaj nëse do apo jo që ta drejtosh. Po besoj se nga ajo që gjehet, nga ajo që ke si arkiv, nga aty duhet nisesh për të ndërtuar një narrativ, për të ndërtuar edhe një vizion tëndin, sepse ndoshta nuk e ke para se të shohësh atë arkiv. Po punoj tani me një punë të re me arkiva televiziv, që janë krejt të ndryshëm nga arkivat kinematografik të Mirfield, për mënyrën se si xhirohet, për atë që xhirohet, dhe për formën që xhirohet, se arkivat të paktën kinematografik janë kinoditar, dokumentar, ose thjesht ai që është xhiruar dhe nuk është montuar, e pa montuar, që është pjesa më e mirë me cilën do donte të punonte çdo regjisor. Që është diçka që nuk është përzgjedhur më parë nga të tjerët, po që është xhiruar dhe metet aty, ajo outtakes, që i thonë, the outtakes. Në bazë të tyre, dhe them edhe që në bazë të njërës formë apo tjetrës, je i detyruar të ndërtosh një narracion. Sepse dhe midis një newsreel, një kinoditari, edhe një dokumentari, edhe montazheri që është përballur me ato imazhe ka pasur përpara vetes një detyrë për të rrëfyer në formën e vet. Dhe gjëja e parë që kërkojmë të paktën ne është një sekuencë, sa i gjatë mund të jetë një sekuencë. Në një kinoditar mund të zgjati 4 sekonda, 5 sekonda, në një dokumentar mund ta gjesh edhe 10 sekonda, 15 sekonda, në material arkivor të pamontuar e gjen edhe 1 minutë të gjithën. Kjo tregon pse një regjisor do shkonte më një herë ke materiali pa montuar, sepse jep mundësinë që ta përpunojë, se një sekuencë 4 sekonda ti jep pak mundësi për ta ripropozuar të ndryshme. Prandaj besoj që ajo që po pyet ti është materiali që të drejton, nuk je ti që drejton materialin, që ti e sheh ndryshe. Për shembull, në këtë moment jam tu u marr shumë afër me materialet e viteve 90, pak më herët ta spjegova qysh në vitin 1990 shqiptarët e Kosovës përjashtohen absolutisht për krejt institucioneve shtetënore dhe si rezultat ata për një dekadë tonë nuk dokumentohen. Kur them nuk dokumentohen, ajo i bjen që përjashtimi për institucioneve shtetënore është mos me qenë pjesë e televizionit, dokumentimit përditshëm, gazetave ditore, të publikimit. Mandej
Gjatë kësaj dekade, kur unë kam qenë teenager, në princip ka qenë gati ilegale me publiku libra në gjuhën shqipe, me xhiru ose me fotografu njerëzit cilët i kanë bo këto aktivitete, janë persekutu politikisht. Në vitet e 90-ta, mënyra e vetë me qysh i dokumentojmë është përmes arkivave personale të njerëzve. Kështu që në qatë moment kur ti vendos me punu një film i cili ka në një farë mënyrë ose tjetër karakter dokumentar, ti mbarësh absolutisht për dokumentacionit personale dhe të familjeve. Në qatë tip dokumentacioni, çka gjenë materiale cilat janë xhiru në VHS, që ato VHS materiali janë digitalizu në periuda caktume, jo gjithçka është dokumentu detajisht, edhe ka shumë zbrasti arkivore. Edhe mandej vi me një farë pozicioni si krijues, ku duhet me përdor mjete të reimagjinimit të radikal të momenteve të caktume historike cilat nuk janë dokumentume. Bërë një skene, E tash, vjen aty pyetja, a dojmë me reenact, me rinskenu momentet caktume, apo dojmë me vendos që zbrastit të caktume historike, me i mbush me rrëfimet cilat prap janë dëshmit momentit ose të kohës, ose të një përshtypje që ti mundesh me pas në raport me një moment caktum historik. Këtu tash, vjen një pyetje shumë e rëndësishme kur je të dashur me bëni film, e cila është absolutisht etike. Është shtrohet në rrafshin etik. Reenactment ose rinskenimi i ka problemet e veta, për shkak se duhet me u shkru për me kriju ose rikriju një moment caktuar historik. Nëse përdori metodologji tjera, të cilën unë e preferoj ma shumë, në princip hulumtimet e mia i bëj gjithmonë rrafshin e historisë gojore, shkoj edhe dokumentoj njerëz me metodologjinë e historisë gojore, ku ata më tregojnë për momentet caktume, mirë po kushtet në të cilat ata më rrëfejnë janë kushte absolutisht autonome. Qysh i mbush ti që ato zbrasti? Kjo varet nga tema që po merr përsipër, sepse nëse do zgjidhim atë formën që është më e mirë ajo e dëshmisë gojore, do të thotë që po marrim në një temë ku dëshmitarët janë ende gjallë. Nëse do kem një temë që është 1940-s, nuk kam asnjë dëshmitar të gjallë. Po bëj një dokumentar për historinë e kinemas italiane tani, me një fjalë, do kishte pëlqyer shumë t'i bëja intervistën Fellinit, po s'është më. Në këtë formën e, kështu që do ishte detyruar që të rivësh në skenë, nëse do kisha një skenar për të rrëfyer përveç se material arkivor për të vënë në skenë diçka. Edhe unë e kuptoj ku duam të dalim. Është tek vërtetësia e asaj që edhe këtu ka një kapërcim që është ajo faza ndoshta ndërmjetëse midis dokumentarit dhe filmit artistik. Sepse në filmin artistik ne ja lejojmë që ajo që vëmë në skenë, edhe pse mund të jetë frymëzuar nga realiteti, të mund të imagjinojmë situata që ndoshta nuk kanë ndodhur vërtet, kurse dokumentarit nuk ja falen këtë. Dokumentarit duhet të jetë gjithmonë që kjo që po tregon duhet të ketë ndodhur. Ajo pjesa e historisë gojore më kujton një libër të shkrimtares ruse që më ikën emri tani, që ka bërë këtë koha e Tempo di Seconda Mano, ka marrë dhe çmimin Nobel për letërsinë para pak viteve. Aleksejevich. Që pa të bërë një libër më parë me të mbijetuarit e Chernobylit. Chernobyl Prayer. Me të mbijetuarit e Chernobylit. Dhe aty më ka mbetur në mend një frazë e njërit për të mbijetuarve. Që ne, do të thënë, jo, ndoshta nuk ishte e njërit mbijetuar, ishte një frazë që krijohej nga veta jo në një koment. Që e konsideroj thashë këtë libër ndër më të vërtetët, sepse personat, secili prej tyre kishte një të vërtetë vetën, nga që nuk kishte një të vërtetë zyrtare. Dhe ata nuk dinin se cili ishte versioni zyrtar i ngjarjeve, nga që nuk ekzistonte një version zyrtar i ngjarjeve. Në mungesë të një versioni zyrtar të ngjarjeve, domethënë nuk ishin të influencuar nga kjo mungesë, ata jepnin versionin që ishte thjesht ajo që kishin përjetuar. Pash këtë, pash atë.
Kjo më ka bërë shpesh të mendoj që ne jemi të influencuar shumë shpesh nga narrativa e përgjithshme. Jo vetëm ne, po ata e krijojmë këtë lloj paragjykimi, këtë lloj besimi, edhe nga ajo që lexojmë, nga ajo që në mungesë të kësaj ndoshta është më mirë. Dhe edhe këtu do thoya që e vërteta totale edhe nga përvoja gojore nuk ekziston, se ajo është e ndotur në një farë forme. Absolutisht nuk besoj që ekzistojnë të vërteta totale dhe të vërteta absolute. Edhe nuk besoj që dokumentari domosdoshmërisht, filmi dokumentar si forma edhe unë jam dakord me ty. E reprezenton vërtetësinë, për shkak se në momentin që vendosim kamerën në çfarë do hapësine, na jemi të vendosur cilin kënd jemi të e shikuar në ngjarje të caktuara dhe ajo automatikisht e humb autonominë e vet. Po të kthehemi te filmi jot për shembull, no? Te filmi po merremi harrova që mund të folim për filmin detin, ne mund ta shohim shumë mirë atë si një pasqyrë të një ngjarje që ka ndodhur vërtet, apo të një ngjarje që ne mendojmë se mund të ndodhte kështu dhe duam të themi që kemi një pikpamjen tonë mbi këtë. Nuk e di nëse ka qenë i frymzuar edhe nga ndonjë ngjarje reale. Vera Andron detin është skenari i Dorentina Bashës. Dorentina Basha është shoqja ime feminist. Atë e njoh sigurisht prej që jam pas 12 ose 13 vjet. Na jemi rrit në njëjtin qytet, kemi shkuar në njëjtat shkolla. Edhe mandej me një moment nuk kemi takuar një dekadë tonë. Arsyet kanë qenë shumë subjektive, kemi studiuar në vende të ndryshme, kemi udhëtuar vende të ndryshme të botës, edhe në një moment në vitin 2014, ajo vjen dhe më thotë, kam një draft që jam të ndërtu, një skenari, është shumë draft i hershëm, po bënina shumë rahat me nda me ty, për shkak se njëshëm për një kohë shumë gjatë. Edhe unë e mora draft, po me një kureshti të jashtëzakonshme për shkak se ishte drafti i shoqës teme të feminist, edhe kur e kini shoqe që është shkrimtar, i çfarë do formati, prej që asoj që shkruan e din që ka kanë qenë të kalu në krejt ato vjetë që nuk i ke pa. Edhe mrena 2 ditëve e lexova, edhe e lexova 2 herë. Çka ke i pari, pse ish viti 2014, kështu që ajo nuk ma qoj me email, po ma dha ashtu hard copy. Edhe pari sen që pash në letër shkujke Vera Andron detin, edhe truni jam naiv, në atë moment mendoj që është stina e Verës të e andru detin. Dushë pas parasysh që në vipin një vendi kontinental, na detin e shohim vetëm stinën e Verës. Kështu që po ideja që Vera si stinë mundet me andru detin, është një farë ndjenje, tash kom e përdoni fjallë anglisht, më falni, of longing, mallëngjimit. Edhe mirë po, ajo ishtë krejtësisht naive për shkak se nana jeme e ka emrin Vera, nuk e di pse nuk më shkojnë mend që mundet me qenë ajo karakter. Edhe ja nisa me lexu skenarin edhe që kam fascinoj absolutisht me njëherë me leximin dhe pari ishtë fakti që krye personazhja ishte një gru në moshën 60 vjeçare. Edhe realisht nuk më kujtoj ke hera fundit kur e kisha pa një gru qati brezi, sidomos jo prej Kosovës, si krye personazh, si qendër të tregimit. Edhe e disha që me një personazh të qasaj moshe ka mundësi me penetru në aspekte kulturore dhe shoqërore tepër të thella veç për shkak faktit se ajo ka jetu një jetë shumë ma gjatë se une. Mirë po është një grua e cila ka lind mas luftës 2 botnore në Kosovë. Jeta e grave mas luftës 2 botnore në Kosovë është jashtëzakonisht interesante për analizë. Gjithë ne kemi lind mas luftës 2 botnore. Po, veç unë kam lind vitin 1989. Po, mas luftës 2 botnore është prasë prapë. So, me pas një gru qati brezi, se Vera i bjen që është një gru e cila ka lind fillim të viteve 50, i bjen gjenerata e pare grave cilat kanë hynë atë projektin shumë ambicios Jugoslav të emancipimit grave. Sa vjeç është Vera? Vera është 65 vjeç, kisha thonë. Ka lind vitet 60 vjetë? No, she's 58. Ka lind 55, 58 eventualisht.
Kështu që ajo i bjen me qenë gjenerat e grave cilat janë absolutisht pjesë e projektit Jugoslav të emancipimit grave. Çka i bjen? Emancipimi grave në kuadrët Jugoslavisë është gratë me u inkuraju me qenë pjesë e sistemit arsimor. Do ne pas parasysh që mas luftës dytë botnore, Kosova del me 98% analfabetizëm. Mandej, kjo nuk do me thonë që Brezi i Verës absolutisht është inkuraju me ndjek profesionet cilat në një mënyrë ose tjetër kishin me provoku normat patriarkale. Gratë e asaj gjenerate në princip janë eduku në fusha se çka po dione, mësuesia, ndoshta çka po di, me qenë se janë zhvillu industri të lloj-llojshme, gratë e atij Brezi gjithashtu janë inkuraju me qenë pjesë e fabrikave të caktuara të prodhimit e tjera. Po, ky inkurajim e atij shteti ka rezultuar që rreth viteve 60 dhe 70, gratë me qenë pjesë strukturave shumë të avancume të platformave intelektuale. Dhe kjo e prek Kosovën shumë seriozisht. Tash, Vera si do qoftë, është një gru, është interpretuese e gjuhës shejave, vjen prej atij Brezi, e ka një konfidencë që vjen prej atij Brezi. Edhe në momentin që burri i saj vetë vritet, krejt autonomia cilën e ka pas gjatë gjithë jetës, zhveshët. Dhe kjo ballafaqohet me një traditë e cila në kurfar niveli nuk është vënuar në pyetje në kuadrët kulturës tonë. E tash këtu vjen edhe një moment tjetër i rëndësishëm historik. Gratë në Jugosllavi dhe drejtën e tyre në votë, edhe drejtën e tyre në trashëgimi familjare kanë fituar më njëherë mas luftës dytë botnore. Për shkak se gratë në kuadrët Jugosllavisë kanë qenë pjesë shumë aktive e lëvizjes antifashiste. Edhe me përfundimin e luftës dytë botnore. Shumë pak vetë din, po Shqipëria ka qenë shumë më parë nga kjo pikpamje. Edhe para Italisë, edhe Italia në 46 nga vituar drejtën e votës, e drejta për votën për gratë shqiptarë që 36 në mbretin Zog. Në mbretin e para. Kështu që sa për të thënë që nuk ishte aq ana. Në Jugosllavi, domethënë drejtën e votës e kanë fituar vitin 1949, drejtën në heritage, në trashëgimi familjare kanë fituar vitin 1945 në kuadrët kushtetutës jugoslave. Çka kemi mësuar na prej asaj eksperiencë historike është që tradita edhe legjislacioni nuk shkojnë dorë për dorë në zhvillimet shoqërore. Tradita e ka cungu këtë drejt historikisht për gratë shqiptare në Kosovë. Çka ishte interesant për mua në skenarin e Doruntinës është që unë e gjesha Verën në vitin 2015, 2014-2015, edhe ajo ballafaqoi me problemet cilat janë ballafaqur gratë e Kosovës historikisht. Në atë rrafshin personal, që ka ndodhur kjo është që Vera ishte Brezit, relativisht afër Brezit nanës teme. Nana ime është një gru linguiste, e cila ka qenë shumë e shkolluar dhe vazhdon me qenë shumë e shkolluar. Edhe mes viteve 80, nana ime vendos me u nda prej babës tem. Edhe një prej hapave kryesor që ajo ndërmerr është drejtën trashëgimi. Edhe ajo lufton me legjislacionin për rreth 4 vjet dhe nuk mundet me realizua drejt. Jo pse nuk i takon e drejta, po për shkak se rendin kuadrët aty në institucioneve është shumë patrilineal. Edhe unë i kisha tash 35 vjet, e mesha që të skenar, edhe kur gjë nuk ishtë ndru. Dhe shit jepët njëtën histori që mund kishë ndodhë me nënën të ti? Kur gjë nuk ishtë ndru. Për Verën në film, në raport me Verën që shoh për çdo ditë se është nana jeme, nuk ishte ndru kur gjë për 35 vjet. Diferenca kryesore është që Vera në film, në raport me nanën teme, ishin 2 gra me temperamente shumë të ndryshme. Nana jeme ka krejt çështje të temperament, është shumë e pambarë,
nuk ka jetu asnjëherë me nënhijen e patriarkatit, se s'ka gjetë kurfar komoditetin atë parietese. Se që tjetë më duke shumë interesant me analizu këtë tjetrën verë, për shkak se duke shumë interesant me po që është gradualisht ajo po del prej krejt qati rendi, edhe sa në mënyrë sporadike po e bën këtë shkputjen prej ati rendi. Mandej, si që ndodhë zakonisht me kësi lloj rrëfime, mu edhe Dorontinës na ka marrë 7 vjetë me bu këtë film, për shkak se me bu filma për gratë e këtij brezi nuk është e popularizuar në kinematografi, nuk është temë e popularizuar në kinematografi. 7 vjetë për një film dhe për burrat me një fjalë. Nuk janë shumë. Nuk është afon, po mundemi me diskutu nëse dhe. Po ka qenë një rrugtim, unë gëzohem që ka qenë filmi i parë cilin ka vendosur me botë metrazhe gjatë, më herët kam punuar filma dokumentar, metrazhe gjatë dhe filma të shkurt, po gëzohem që ka vendosur me punu në këtë temë për shkak se më ka marrë e kom ditë që Vera si personazh mundet me marrë gjatë kurioze. Ti e din. Merr shumë kohë me bo filma. Çfarë do filmi, në fakt, merr shumë kohë me bo. Edhe ki nevojë me zgjedh tema të cilat kanë me të mbajt kurioz në një kohë shumë gjatë. Për shkak se nëse nuk ekziston kurioziteti, dorëzohesh para se faktikisht me përfundu. Ti ndoshta e përfundon, por e përfundon në gjendje të dorëzuar ajo kur nuk është një gjendje e mirë me përfundu një film. Ja, unë mund të them që e konsideroj filmin tënd, jo vetëm nga që jemi këtu përballë njëri tjetrit të fletër, jashtëzakonisht të rëndësishëm në radhë parë si film. Një pak, po jo dhe aq pak kineman kosovare, dhe them që ky ka qenë nga ato filma që më ka bindur që duhet me dalë nga temat që i përkasin rrymave, që në disa raste janë ato që karakterizojnë një pjesë të madhe të filmave edhe të mirë të kinemas kosovar, apo që kanë të bëjnë kryesisht me traumën, që është trauma e luftës më tepër apo e humbjes. Edhe këtu personazhi i Verës është heroin, që në botën e vet vogël si merr përsipër fatin e vet vetë. Një fat që ajo është një njeri, nuk duhet tani të i bëj interpretimin unë para regjizores të metaforave të vogla, por që nuk ka gojë me një fjalë vetë dhe që është si përkthyese e shenjave arrin të tregojë edhe të tjerëve, ka dhe ajo diçka për të thënë me një fjalë, pa e bërtitur, pa e thënë shumë shpejt, dhe në fakt mënyra se si e bën është një kryengritje e vogël e saj. Më pëlqen shumë raporti me të bien, që është një përplasje brezash midis të dyjave, ku është pak edhe heroina jonë bëhet gati ajo që nuk lejon të bien që të shkojmë më përpara, kurse që bia që shkon më përpara ka një generacion që është gjithmonë ai që duhet të shkojë përpara gjithë të tjerë. Për të mos kalu pastaj tek pjesa artistike, që konsideroj aktoren të mrekullueshme, ditë gjej një botë të vetën ta shpreh edhe siç thash para edhe me heshtje dhe me një vështrim edhe me një frikë. Kuptohet, temat e tjera të filmit janë më të identifikueshme, të menjëhershme, që është dhuna e një shoqërie maskiliste, patriarkale, edhe që duam që është tema më e imagjinueshme, më e drejtë për drejtë. Çka do vjen më njanë pastaj nga ana regjizoriale, shoh shumë të bukur që ky interpretimi i asaj që ti e the aq bukur që ngatërrove titullin Vera ndron detin. Do të thënë ajo që është në titull të filmit, ne e shohim atë titullin, e shohim disa herë gjatë filmit, që nuk është thjesht një ëndër që më pëlqen deti me plazh, siç është në fund fare me fëmijën duke ndar, por është një ndjenjë mbytjeje. Ajo deti i saj është edhe një det ku mund të mbytet vetë. Do të thënë shija këtë rikthimin e skenës së detit të saj në ujë, edhe si një pamundësi për të jetuar, për të mbytur se nga frika se mos mbytet, derisa pastaj atë e quajta një genialitet mrekullueshëm,
atë xhirimin në 8 mm në fund të filmit, do të thënë sikur të ishte një kujtim që o kishte ndodhur ose që do të ndodhte më në fund me staj. Pëlqen këto komplimentet shumë publikisht thera. Faleminderit. Është interesant se unë edhe tek këtu takohemi tek interpretimi i ujit. E interpretimi i ujit, sigurisht e din, është një prej ndoshta semiologjive më të vjetra kinematografike. Po, sepse dhe filmi im i vjeshëm ishte me ujin, po, e saktë, po. Ndonjëherë kur karakteri i Verës në film është karakter problematik me u interpretu, sidomos psikologjia e një gruaje e tillë e cila operon prej periferisë. Nëse ti e dikush që e rritë dhe e zhvillu në kuadër të margjinave, ti e ki edhe gjuhën edhe interpretimin e situatave prej pozicionit margjinave. Edhe ka qenë një diskutim shumë i gjatë dhe tepër i elaboruar. Qysh kemi me folë për psikologjinë e Verës në film. Edhe një prej solucioneve ka qenë deti edhe uji. Për shkak se Vera si e tillë s'ka qenë e mundën konstelacionin në cilin ajo ekziston me pas një artikulim verbal në raport me situatën e saj. Nëse e kishim verbalizuar, atëherë e kishim patetizuar dhe nuk ishte qeli vërtet për brezën e saj. Kështu që gjua... Kjo ka të bëjë edhe me profesionin e saj që shenjat. Kështu që uji ka qenë një ndihmësi jashtëzakonshme me interpretu botën e saj emocionale dhe psikologjike. Mirë për anën tjetër, tash për shembull, kur përderisa jam tu përgatit për këtë filmin tjetër, jam të qenë shumë më e kujdesshme në zhvillimin e kësaj gjuhe. Për shkak se prapë ekzistojnë mekanizma. Pse thon më e kujdesshme? Më e kujdesshme për shkak se unë mendoj që gjithmonë ekziston një artikulim dhe nuk ka nevojë me qenë gjithmonë poetik ai artikulim në mënyrë që personazhi me fol. Kështu që këtë filmin që jemi të punu tash me Dorotinën që quhet Bleach, shqip i thojmë zbardhje, ti shumë sakt, nuk u pajtohemi për kthimin zbardhje, se Bleach is not zbardhje. Zbërdhylje. I don't know what that means. Bleach. Bleach, yeah. Tash aty për shembull jemi tu marrë me dy gra krejtësisht të ndryshme që vijnë prej do pravavive të ndryshme kulturore, shoqërore, ekonomike. Jemi tu marrë me dinamikën e tëne, me dinamikat klasore. E këtë herë, jam të qenë shumë e kujdesshme në sensin që po më intereson artikulimi. Po më intereson artikulimi i cili nuk ka nevojë me u elaboru në rapsh poetik. Atje shumë të, në me thënë, për të tani e parë mbasi ka marrë filmin që anë poetizim të jo nuk mendoj që është poetizim, mirë, po mendoj që për brezin e Verës nuk kam pas tjetër opcion. Sepse kishte qenë intervenim artificial në ndërtimin e karakterit. Mirë, për brezin që më të trajtu tash, mendoj që ekzistojnë zgjidhje tjera. Më vura re që ketë paktën disa elementë që janë mjetet të regjizorit që është përsëritja e ëndrrës saj me detin, dhe sidomos dhe përsëritja e frikës saj, kur zgjohet me këmbët që përsëritet paktën 3 herë dhe ajo lëvizja e këmbës. Kështu që besoj që të gjitha bashkë kanë krijuar një gjuhë filmike që pastaj është ajo që kërkohet nga një regjisor që të arritë ta shprehë diçka dhe jo në mënyrë një formë që mund ta qush në këtë radhë poetike apo jo, po që janë ato mjete narrative që ndihmojnë absolutisht për ndërtimin dhe një personazhi dhe të narracionit, por sidomos personazhi të del si dikush që ka një frikë të vetën, është një shoqëri, është e brisht para ngjarjeve sepse dridhet ndonjëherë zë frika kur dëgjon një zhurmë dhe shumë e bukur është që t'ia jep vetëm nëpërmjet lëvizjes së këmbëve kur është shtrirë aty, domethënë, sepse ajo vërtet është e brisht deri nga momenti që largohet i shoqi nga jeta dhe është e brisht shumë edhe në përballjen me ato që kollajt e quajnë patriarkati, të ullur njëri përballë tjetrit në një traditë shqiptare, le ta quajmë më shumë. Janë disa mjete
që ndonjëherë duken shumë konkrete dhe të rëndësishme që i përdore në mënyrë që me të tregu diçka, çka vrejta në punën tonë, dhe është që ti nuk frigohesh, definitivisht nuk frigohesh prej arkivit, nuk frigohesh prej muzikës dhe nuk frigohesh prej poezisë. Cilat janë ato traditat e filmbërjes, cilat i ndjek ose janë një tip guidash që i përdorë në mënyrë që me rrëfy? Nuk e di, nuk besoj se ka një traditë, nëse ekziston një traditë, besoj se ka një formim tonin dhe që ky formim në një moment vihet në shërbim të një rrëfimi tjetër që është kësaj radhe joni. Do të thënë mbrim para një nevoje për të shprehur për të treguar një temë, kemi disa mjete në dispozicion, mund të jetë kamera, mund të jenë arkivat e zëna, ke një tekst që do t'i shkruash etj me radhë. Dhe unë them që ka të bëjë në radhë të parë me sinqeritetin. Sinqeritetin me të cilët të paktën për tema të tilla që kanë të bëjnë me traditën ose me historinë e një vendi, është gjëja më kryesore që kemi në dorë për të marrë. Them që ky sinqeritet pastaj mund të shprehet me patetizëm, siç mund të shprehet edhe ndoshta me një formë më cinike ose siç mund të shprehet në forma edhe më agresive apo më të buta, poetike, pse jo, edhe poetike, në general. Po mjetet pse janë ato që janë në dispozicion të gjithëve. Është aftësia pastaj e secilit prej nesh që ti përdori këto mjete në formën më të mirë. Në çfarë faze ke vendosur që Alfredo ka me qenë në enactment? Në momentin që kuptova që thjesht me arkivat nuk do isha në gjendje të t'jepja botën e brendshme të një personazhi që gjendej në një situatë të tillë. Kur ndjeva që personazhi kishte nevojë për një fytyrë. Dhe aty është ai dyshimi i madh, nëse ky është një film artistik apo jo. Por ama aty mbajta një distancë timen, duke mos e bërë të flasi, por duke bërë tekstin si një tekst që është një monolog i brendshëm i tij. Madje këtu se këtu më ngacmova një pyetje që tani u kujtova. Në fillim fare ka qenë vetëm në tret teksti që kisha shkruar, po. Në vetën e tretë, sikur që dikush që e shifte këtë, sikur e shite, ai bërën këtë dhe ndërsa ai lëvizte, teksti ishte që ishte dikush tjetër, si ishte një roman. Në fakt, kjo ideja e romanit nga ngacmuar shumë që në fillim, titulli La macchina delle immagini Alfredo Shi është një titull i frymëzuar nga një letërsi nga e 800-s, imi 800-s, nga ti Kafkiane, nga Josef K, janë personazhe që ne kemi brenda më nuk i dim me një fjalë si emrin e personazhes të vjetër. Reenactment i tema gjatë gjithë kohës jam përpjekur që ai të ketë diçka prej dokumenteve. Është një skenë të Alfredo Shi ku ai fillon të rendit disa personazhe që shef si në ëndër brenda është një inxhinier që ka pluhurin e Vezuvit, është një që këndon, që të gjitha dhe personazhe që ai imagjinon i kam pasur në dosjen e tyre të plotë. Dhe përveç tyre, brenda filmit ka shumë mua, janë disa personazhe aty brenda jam unë me fjalë, edhe numri i serisë së kameras, së ti është ditëlindja ime, sa për të thënë që të ndjehesha sa më shumë dhe brenda atij, nëse numrat e series 090 nëse sa tot atë. Dhe dyshimet e mia për punën e arkivistit, sepse për mua arkivi është rëndësishëm. Ka një, tani po them më shumë se ç'duhet të them, ka një frazë të Alfredo që e konsideroj shumë të rëndësishme për destinin tonë, që do të unë jam këtu gjallë do të thëj, dhe nuk e di nëse kjo është fat apo është fatkeqësi. Do të thënë që kam mbetur gjallë sepse kam një profesion, dhe nuk e di nëse është fat apo fatkeqësi, që është ajo besoj dyshimi i përhershëm që kemi në ato që merremi për ditë me imazhet e vdekura, nëse është fat apo fatkeqësi. Unë nuk flas italisht. Nuk e di pse kuptoj, por nuk e flas hiç. Edhe mundojsha me prej intuitës parë, mundojsha me
me kuptu çka do me thonë titulli i këtij filmi dytë që e këqyra. Mandej e poshtë nuk jam të mëri me një destinacion i cili është i suksesshëm. Mandej hina online edhe e përktheva, tash do shkojnë t'tregu nëse është përkthimi sakt. A është i sakt ujë, merr gjithçka me vete. A është sakt? Po. Mandej hyna prapë në atë udhëtimin tim poetik edhe inspirues dhe mendova çka mujnë me marr ujnat me vete. Na kemi një farë ide që ujnat shpërlajnë, ujnat rrënojnë, ujnat zbukurojnë ambientet, po edhe marrin gjithçka me vete. Prej kësaj perspektivës dikujt që jeton në kuadër të arkivave, çka marrin ujnat me vete. Ajo, në titulli është në urdhërore. Merrit gjithë me vete. Është në formën urdhërore. Aqua porta dietut, ka dhe një pikë. Është si të thuash, e thënë shumë në mënyrë banale, është e lënë mbas krave ajo që ka kaluar me fjalë, se s'është për të vërtetuar me këto metaforat e ujit. Uji që ka kaluar në ura, aqua passata sotto i ponti, që ka kaluar, uji vjetër, uji kaluar. Por që njëkohësisht do të kujtoj në përjashtë këtyre ngjarjeve, ai është film i ndërtuar me një ide të arkivit, duke u nisur nga ideja e ujit. Edhe dua të gjej ujin ke arkivi im dhe të tregoj ujin. Është në gjendje ujit më tregoj një histori. Edhe ai tregon një histori të Italisë të viteve deri në vitet 60, pak a shumë. Tregon fatkeqësitë, tregon luftën, tregon poezinë. Janë disa ngjarje aty brenda që janë pa identifikueshme për kush nuk e njeh historinë, për shembull ato anijet që dalin nga liçeni. Nëse e vërë re ato anijet e vjetra. Ato anijet e Caligulës, e perandorit Caligula, që kanë qenë në një liçenin i Nemit, që lagu di Nemi në Itali, ku fashizmi vendosi ta thajë liçenin sepse e dinte që ishin ato anijet të mbytura dhe nxjerrin dhe në ngjarje më të rëndësishme. Edhe kanë një poezi të mrekullueshme ato anijet që dalin gati të paprekura pas 1800 vjetëve, dalin nga 1900 vjetëve, dalin nga uji dhe futen në ky muzeu delle navi, që është pastaj ka dhe një histori të pabesueshme brenda sepse merr flak e djegin gjermanët kur iken. Ato anijet që nxjerrin i djegin 10 vjet mas i kishin spuluar. Ka ngjarje të tjera brenda që dhe ato kanë nevojë për identifikim, po që jo dhe aq, që janë për shembull përmbytjet e Polezin është një përmbytje papame e saj. Siç ka edhe momente poetike të objekteve që ne i njohim, Fontana di Trevi, momenti i hapjes së çesmës, së rubinetit, kur fillon të shpërten ujin në Fontanën e Trevi, që është një shpërtim poetik i ujit. Dhe momenti tjetër që për mua është më dramatiku nga gjithë, më fashist, më dramatiku, që është tharja e kënetave. Është një moment aty ku dalin në gjithë këto tema, ajo që unë zbulova duke kërkuar arkivin, duke përpjekur ta tregoja, ishin fytyrat e njerëzve. Është një temë që unë kam gjithmonë në shumë filma, kërkoj ato që shohin në kamera, kërkoj gjithmonë një personazh që është i fshehur diku dhe ta nxjerr në pa, domethënë. Edhe pak elaboron në fundin e filmit. Në fundin e filmit të fillimi është pikërisht ata që shohin kamera dhe është ai personazhi që lëshon mesazhin e vet me atë bririn e mrekullueshëm. Sigur jep një sinjal që le të fillojnë ujërat prap, le të dalin prap ujërat në fjalë. Kuptohet, këto janë ato temat poetike të një dokumentari që është gati një ese. Është një ese filmike, nuk ka një narracion të vetin, por që arrin është uji që bëhet protagonist dhe ku ka një protagonist ka gjithmonë një narracion, si mas me. A ka qenë vendim fillestar që uji me qenë protagonist? Jo. Biles për këtë dokumentar nga që lindim nga një kërkesë për të bërë një kino koncert, dhe të thënë dhe ishin imazhet dhe të ishte një muzik live nga një kompozitor i njohur italian, Teo Teardo.
U montua në fillim, unë montova me një muzikë tjetër filmin, pastaj ja kaluam atij kompozitori që ndërtoi mbi imazhet një narracion vokal, muzikor. Fillim fare ishte një temë që besoj se mund të kthehemi edhe nesër, sepse arkivat japin të mundësi kur janë të gjëra sidomos, mbi zanatet e humbura. Këpucari, ai që bën këmbanat, ai që derdh këmbanat, domethënë shitsi ai është një profesion i mrekullueshëm ai që riparon çadrat. Ka disa dokumentarë italianë të viteve 50-60 që i dedikon atij që reparon çadrat. Është një personazh që shkonte akoma sot tek kësaj dite. Kanë mbetur këto personazhe të largët të një bote, vjen akoma ata që të riparojnë kuzhinat me gaz. Ka gjithmonë edhe sot vjen në një të diel, qellon një të diel në Romë, që është njëri i vërtet të ripariamo kuzhina a gaz. Ka nga ata që bërtasen akoma sot tek kësaj dite që janë ata që të mprehin thikat. Po ti thua në mes të Romës është njëri që vërtet del me një çadër thotë Afiliamo Coltelli, ne mprehim thika, thotë. Janë personazhe që duket sikur kanë dalë nga një histori shumë Leoni po qerë sepse ka jetuar në Romë dhe duhet ta ketë dëgjuar me një fjalë atë L'arrotino, ka dhe emër, mendo ka dhe emër personazhi që quhet Arrotino, ka një gjë. Dhe këta personazhe, i përkasin fakti që ekzistojnë akoma, do thotë se është një traditë shumë e fuqishme. Është ajo që ne shumë shpesh këtu të paktën tuke ne e fshim, sikur kemi frikë, sikur kemi turp, sikur nuk duam ta kemi më, domethënë, mos ta përkas më. Kurse them që kjo stres, kjo shtresim më tepër i traditave, i profesioneve, i varfërisë në radhë parë, i varfërisë, është ajo që krijon edhe atë që është kulturë. Kështu di ku më duket një fara si momenti shumë i mirë me mbyllën e ti muhabetin. Po. Qa u thu? Shumë folëm të. Unë mendoj që po. Unë nuk besoj që kam kondicion të flasë më shumë, më duket që shumë foja, se çka thot ti? Ja dhe unë. Në rregull. Në të fiks. Po. Faleminderit. Kemi të mund të fundit. Ja, okej. Ditën të takimit që e mbyllim bisedën me një pyetje që e bëjmë. Që lidhet me arsyen pse ju keni zgjedhur kinematografinë si formën tuaj shprese. Ose dëshpërimi. Për mua nuk ka qenë as pak e rastishme. Unë jam rritë në Prishtinë që tregova më herët. Më ka rritë nana. Gjithmonë kemi jetuar në qendër të qytetit. Edhe gjatë bombardimeve, një pjesë shumë e rëndësishme e qytetit është bombardu, shumë fillim. Mandej, nana eme si krejt nanët është frigu shumë dhe na ka nisë mu dhe motrën teme për Maqedoni. Kër jam këthy në qytet, në basë luftës ose shpallës paqës, krejt ajo që ka qenë feminia eme nuk ka ekzistu më. Edhe instikti i parë ka qenë me kriju mekanizma me rujt çka do çka mbet. Edhe qatë njëjtin vjet me shokët dhe shoqet që kam pas, qeneratës, kemi fillu me dokumentu krejt qytetin e mbetën. Unë atë vete krysha gjimnazin, matematikor, kam qenë shumë e mirë në shkenca matematikore. E luta nanën i thash, okej, shkova në gjimnaz matematikor se ti dojshë unë me shku në gjimnaz matematikor, kam dalë shumë e mirë për këti gjimnazi, edhe ka ndodhë edhe një luftë mes, kështu që unë e meritoj një gap year. Edhe menojsha që kam e qenë një negociim shumë i gjatë me te, po ajo u pajtu. Me njëherë, tha, okej, mund është me marrë një vjetë ku nuk bën kur gjë dhe nuk shkon në fakultet. Edhe mirë po ajo pat një pyetje, tha, çka kime bo gjatë këtij viti që nuk kime shku në shkollë? Mi thash,
Unë po mendoj që du me studiu film. Qatë vit ish hap departamenti i filmit në Kosovë, s'ka pas ma herët departament i filmit. Unë po mendoj që du me studiu film, mirë po mbyll një vjet me mendua nëse për një me kjo ka me qenë vokacioni. A dhe tha, okej. Ta mirë po mas një vjetë dush me pru një vendim. Edhe unë mandej gjatë qati viti, kret vitin e kam kalu me shokët dhe me shoqet e mija, të brezit tem, tu e dokumentu qytetin që kam vetë. Edhe në fund qati viti e pa të më bu një film, një film dokumentare seistik, që quaj Southern Air. Në bukuria e ketë ati viti, ka qenë që atë eksplorimin tonë në kinemar nuk e kemi bo vetë. Qyteti ynë për njëherë ka qenë një qyteti ma i vizitum në botë. Prishtina kur s'ka pas më shumë njerëz të huj. Edhe e kemi pas një mësuse, e cila nuk ka qenë për një me mësuse, ka qenë një dokumentariste shumë e njoftën irlandeze, e cila ka orë për një skene anarkiste, feministe, gjenerate e dytë e irlandezve në Londër, e cila ka pas shumë të qartë kontekstin politike dhe shoqënorë në cilin na kemi qenë. Edhe na pat eduku shumë mirë me pa që atë kontekst politike dhe shoqënor. Kështu që çdo imazh cilën e kemi vjedh prej çati viti shumë signifikant të Kosovës, ka qenë mirë i menduar. Edhe sot kur kthena në qatë material, sa herë një pak konfuzion pse bëj film, se është profesor i rëndë dhe i vështirë dhe zgjatë, kur kthena në qato imazhe, më kujtohet sakt pse jam atë. Por asnjëherë nuk ka qenë, unë mendoj që dashuria ime për kineman vazhdon me jetu mas shumë ti për shkak se vi prej një vendi i cili qaq pak e ka dokumentu vetëm, edhe cili mbrana një periudhë jashtëzakonisht shkurt historike, siç është shekulli 20, është ndërtu edhe është rindërtu disa herë. Çka është e vërtet për Kosovën e gjyshës teme, nuk është e vërtet për Kosovën e nanës teme, çka është e vërtet për Kosovën e nanës teme, nuk është e vërtet për Kosovën teme, por nuk ka, çka ka me qenë e vërtet për unë, nuk ka me qenë e vërtet për vajzën teme që i ka 8 vjetë. Unë besoj se ka ndodhur rastësisht për mua. Unë punoja, vazhdoj të punoj nga shtëpitë filmike më të njohura në Itali, është Instituto Luce tani Cinecittà, ku punova gati para se të bëja filmin tim të parë, për gati 12 vjet më parë, para se të mendoja që mund të bëj një film. Sepse unë kisha fare ndërmend, unë kam një formim letrar dhe isha marrë më tepër me gazetarin, kisha një gazetë, 2 gazeta për shqiptarët në Itali, që besoja ishte forma me cilën më drejtoja dhe besoj që ajo që kam dashur të bëj atëherë ishte të tregoja një versionin tim të shqiptarëve, të qenies shqiptar, të historive shqiptare, ke njerëzit që jeton në Itali shqiptar, po dhe të tuaj. Rastësia solli që më kërkuan të bëj një dokumentar të parë Albania e pajzet i fronte, që besova që do ishte filmimi i parë që do bëja dhe i fundit. Kështu që i futa të gjitha gjëra brenda, çka kisha ide, ai është i ngjeshur me thash, s'kam për të bërë tjetër mas këtij, thash edhe çka kisha vërtet i kanë futur të gjitha mbrapa aty brenda. Nga gjysmë fjalie, po që pastaj më vonë kur nga ato gjysmë fjali kam bërë një film të tërë për shembull për një gjysmë fjali që ishte futur aty brenda në fillim fare. Edhe vura re që nga ky film, Albania e pajzet i fronte, i filmi bërë me arkiva dhe me intervista në mënyrë më klasike, sepse ishte për History Channel, Fox që është atëherë, Fox History Channel 2008. Vura re që kisha arrit një publik që me gazetën ta ndërroja. Nuk ai film arrinte më një herë, shif shumë njerëz e shihnin dhe vazhdon ta shohin edhe pse është film që tani unë nuk e njoh sepse e konsideroj shumë të thjeshtë dhe jo të pranueshëm nga ana e formës, është rastësia pastaj e solli që më thanë, po mirë me që di këta bëke, pse s'bën dhe një tjetër dhe më lanë një temë dhe ai tjetri doli më mirë akoma, ishte Ania, fitoi një çmim tjetër dhe dal nga dal kuptova që kisha diçka për të thënë dhe kam ajo që ka qenë më kryesore është gjithmonë besoj unë jam drejtuar si padashje, ndoshta nuk ka një qëllim tek unë për këtë, po është diçka që e dalloj.
Për temat tona shqiptare, unë kam një privilegj që mund të drejtoj një publikut italian. Më shkrijuar një mundësi me pozicionin e punën që kam dhe me mundësit që jam bërë për filmin që të zgjedh një temë shqiptare për të drejtuar një publikut të huaj që është publiku italian. Ka ndodhur që këta filma kanë interesuar dhe publikut shqiptar, po publiku shqiptar ka qenë gjithmonë i pamenduar, të paktën jo me një herë. Filmet e mia janë prodhime italiane dhe shfaqur për publikun, të menduar për publikun italian. Ania, filmi për cilin po flas, ishte një risi për atë publik, sepse dhe pse ishte marrë tema e Eksodit, asnjëherë se kishim parë nga brenda, nga unë që kisha qenë dhe pjesë e Eksodit, dhe natyrisht ai plotësoi dhe një bërshllog edhe këtu si temë, nga që nuk ishte marrë si temë. Edhe kjo ka ndodhur me disa filma, aq sa kam mbritur presidenti i Cinecittàs më tha një ditë ti duhet të heqësh dorë nga Shqipëria, tha boll tani fjalë merru me diçka. Në fakt në atë periudhë kam bërë diçka me luftën e parë botërore, me një tjetër për Italo Calvinon, po gjithmonë i shtyr nga arkivat që kam. Por besoj se pjesa kryesore ka qenë pikërisht kjo mundësia, privilegji, privilegj që mund të rrëfej historitë e Shqipërisë, duke jetuar atje me buxhete mira për të bërë dokumentaret, që më ka dhënë mundësinë me një fjalë që këto filma të kenë dhe një vizibilitet. Natyrisht më vonë kuptohet që nuk është thjesht një rastësi fakti që vazhdoj të merrem me këtë, thotë që diçka ka mbetur akoma për të thënë dhe që do bë diçka. Po nuk besoj se kjo pyetja pse merresh, pse ke zgjedhur kineman, është kinemaja në këtë rast që dhe pa dashje me temat e veta të ofrohet të zgjedh që të thotë kjo është forma më e mirë për treguar diçka. E kam thënë disa herë si argument, ajo që u përpoqja të bëja me gazetën për shembull duke treguar gjëra për Shqipërinë ishte një mita e asaj që mbërrin një film. Një film arrin te një publik shumë më i gjerë, arrin është më i thjeshtë në konsumim, në shumë gjëra të tjera. Gazeta është e vështirë, ka ajo të nobilitetin e vet, po nuk arrin dot asnjëherë sa që arrin një film. Besoj kjo është. Tani se çfarë bëhet në format më kanë thënë shumë vetë të zëm për të qenë kjo pse nuk bën një film fiksioni, no? Etj më radhë. Sepse se ndjej të nevojshëm që të merrem me atë temë. Në forma ime e të shprehurit, më është ajo e dokumentarit, kisha një film fiksioni që u zhvillua deri gjatë një fjalë, po pastaj nuk më interesonte, nuk më jepte aq shumë, sa besoj që është kjo formë, vazhdoj ta quaj privilegji e të rrëfyrit me dokumentarin. Faleminderit. Faleminderit.